Gurizi, vetëm 6 km larg Shkodrës, njihet si zona cila prolon duhanin që me dekada dhe kjo kulturë është e vetmja me të cilët fermerët e fshatrave të kësaj njësie mund të jetojnë. Fshati Gjejnë është një zonë cila kultivon duhanin, ndërsa familjet e përcjellin brezpasbërezi këtë kulturë. Dy prej fermerëve të fshatit Gjejnë thonë se ne mund të konkurrojmë tregjet europiane me prolimin ton, por tregu është i pasigurt për shkak se shteti po përdor politika jo favorizuese. Interesi i shtetit për prolimin ton është në zero. Ja fillojmë të punim dhe tokau, shumë shtajt, të plenat kimike, shumë shtajt, pra prolohet edhe, si i thojmë i fjarës në nuk zohet, kjoja zonë duhanore, populli është shumë pëntor, e një zanatën, e një duhanin, e një prolimin, edhe i banë shumë izmet. Kjo mund konkurojnë, kjo prolim, në tregjet europiane, intereset nuk janë, edhe da mesim, prolo, edhe fitime shumë pakta. Asë që kënë njërë janë që kënë marë pare me kredi, kënë hinë punë vidit e kalume, edhe kosë të janë nuk u ka dalë edhe kënë metë bërgjë. Nga shteti këna pas premtime, këna pas premtime, por premtime të asë bëhet fjallë për me i mojtë, kosh vinë me marë janë të avota dhe qajnë e ikon punëve. Nuk merët kosh me ne. Fermerët e prolojnë me pas e tregtojnë ata vetë duhanin në tregun e Rusit. Këta të fundit kërkojnë nga bashkia gjetjen e një tregu të posaçëm, pasi në tregun ambulant nuk ndihen të sigurt, për arsye se shpeshherë policia i ka sekuestruar me qindra kilogram duhan. Tregun e dona, po tregjet izolume nuk dona, sikur janë disa tregje në për Shkodra, të izolume, të maskume, mas pallatev, me lamarina, pa kushte, ata nuk janë tregje. Me dalën treg, me shit, si me keni i diçka ku nërmand. Po aty në treg ju bezdis policia? Po edhe në treg, unë s'kam dalë si me thonë vërtetën shumë, se më parasis dikosh i kile, dikosh 5 kile, dikosh 2 kile, dikosh i kile, edhe pak rralë kam dalë, por e bezdisin, edhe ju kanë marë kërit. Familjet në zonën e Gurit të Zi arrin të marrin deri në 6 kg duhan të tharë për dy nëmtoke, ndërsa çmimi i shitjes me pakicë mund të arrijë nga 600 deri në 1000 lekë të reja për kilogram.